Speca Shqipërie, gjithë Shqipërie, e ku ka ma mirë se me ba një fërgesë të shpejt e plot me shije. Atëherë filloj me recetën, mënyrën si përgatis unë. Masi i kena la specat, e i kena tha, i u hekum bishtin e farat edhe i presim në copa si mas dëshirës tonë. I skuqi në një tigan me vaj lulediellit, unë preferoj vaj lulediellit se i jep atë aromën ma të mirë, derisa të jenë gati. I rregullojmë me pak kryp, i largojmë prej tiganit dhe aty hedhim domatet, të cilat e jo kena largu lëkurën, i kena pre në copa, i kaverdisim për pak minuta, derisa të shterojnë langun e tyne, e hedhim gjizën, përzim mirë, e masanej i shtojmë specat, i lajmë edhe për pak minuta, derisa shohim që vaj ka dalë në anësore. I rregullojmë me pak piper simas dëshirës, edhe i kena gati me shiju, me i copë bukë t'zetë, edhe ju baftë mirë, faleminderit!